Ky për paracet një prizm tjetër, prej prizmit profesional, ky po të regon që është do më thonë një gabim instiktiv. Dhe atëherë, gjonat instiktivisht, kur zgjedh mrena për mrena fund fushës, janë qintat e sekundës, ato që vendosin se ti a kime bo një veprim pozitiv apo negativ. Shpesherë, janë ato instiktet cilat e determinojnë edhe fatin e një takimi. E shë edhe në fazën ofanzive, edhe në fazën defanzive. Po tash, hysaj, duke morë parasysh se ka qenë një djalë, një kapiten i vërtet për shumë vite, për Shqiprinë, edhe ka qenë një udhëhec, një lider në fushë. Unë nuk mendoj se duhet të bëhet ky linçim publik ndaj tij. Kjo është totalisht gabim. Pavarësisht se syri i tifozit e shën ndryshe, edhe rrjedhën e lojës, edhe ajo dëshira e madhe, ne e kemi pa edhe me numër, është e shprehur edhe numër ajo dëshire jashtëzakonisht e madhe e komplet shqiptarëve kudo që janë, që me përkrah kombëtarën edhe me i dhon një shtys drejt arritjes objektive. Mirë po kjo formë se si kanë reaguar ndaj tij, ndoshta është edhe si pasojë e dëshirës madhe që kanë pasur kombëtarë me fitu. Ajo nuk është realizuar dhe tash ndoshta viktima e gjithë atij rezultati negativ ka qenë hysaj. Mirë po është jashtëzakonisht e padrejtë sepse edhe në aspektin taktik, nëse shohim te rasti i gollës, Barella godet topin në vit 16 metrëshit. Dy mesfushorët qendror nuk reagojnë. Skuadra është jashtëzakonisht e tërhequr mbrapa, portieri po ashtu ngjesh në reagim. Domethënë ka shumë faktorë cilët na dërgojnë deri te fakti që ndoshta hysaj nuk duhet të kritikohet në këtë formë. Edhe tjetra, në vazhdim se ka kritikuar opinioni. Po, trenerat, ekspertat që merren me këtë punë. Po pikërisht aty do të thamë dalë se matmatun. Mirë po opinioni. Jo, unë kam pa trener reagime edhe për njerëzve të fushës, cilët e kanë krahasuar edhe figurativisht me figura të ndritura të historisë që ata i kanë dalë topit, ky çysh si ka dalë. Ajo domethënë është totalisht e euforik. Është totalisht e papranueshme. Na jemi euforik. Është totalisht e papranueshme. Është totalisht e papranueshme. Na jemi euforik. Vajën fotografi që pi bunje për studio me Mic Sokolin apo thu për ta. Po krahasimet e ndryshme të tashti nuk po. Po jo, unë vetëm nëse më lejon me kry. Jo në për studio, po edhe në për reagime në rrjetet sociale, ka reagime të ndryshme. Po është e pafalshme nëse profesionistët e fushës reagojnë edhe, domethënë, e kritikojnë me një mënyrë të padrejtë hysajin. Ndoshta, normalisht se shihet se instinkti ka qenë i gabuar. Mirë, po tash çfarë më bën, se ne qesëm këto në shesh edhe me gozhdu, çfarë më bën? Është ndeshja e rradhës, ne duhet të mobilizojmë gjithë shqiptarët këto që janë mirë për kraje. Se pavarësisht se ne thojmë se jemi profesionistë dhe nuk mirësh me tifoz, nuk mundesh të më smuar me 50.000 vete, është një volum i madh. Unë mendoj që ta fillon hysha është dash kolateral. Në fush, ndryshe është se tash unë jam kongtore për shembull. Ndryshe është kur unë e kënaj, ndryshe është ata që më gojnë mua. Po. Edhe ata thonë çysh gaboj ajo e harroj.